problematike tjetër të jetë rëndësishme, si që shkelja me të dy këmbët e akti ton normues për veprimtarit e ndaluara, qka haptazi e ka mbikuar procesin. Më lejoni të përcjell një shqetësim që më vjen nga një zyrtar dhe në kushtet e pa besueshmërisë ndoshta, nuk e ka përcjell me njëherë pranë institucioneve lizbatuse, përfshi këtu edhe institucionin tonë, ku më proklamon dhe më dokumenton se kryetarja e Bashkisë Durrës ka miratuar strukturën e re të Bashkisë Durrës me shtesë punonjësish nga viti i kaluar jo më larg se sa prilli 2021. Ka dy shkelje të rënda në këtë proces, më thotë. Së pari e ka miratuar në datën 9 prill 2021, gjë që është ndaluar që nga data 25 dhjetor 2020, dhe kodi zgjedhor ju e dini shumë mirë që nuk e lejon. Së dyti, pa miratim nga Këshilli Bashkiak dhe dokumentat i kam të atashuara, i cili, si që dim, ne juristët, ka kompetencë miratimin e numrit punojësve të institucionit, pra edhe në kundërshtim me ligjin për vetë qeverisje vendore. Së treti, ka miratuar dhe një listë me emra, ku i ka transferuar punojësit si pas dëshirës, më thot, në kundërshtim me kodin zgjedhor dhe me ligjin për në punësin civil, ku përcaktohet qartë se transferohen punojësit që nuk i ekziston në pozicioni pas restrukturimit, si dhe transferimi bëhet nga një komisioni posaçëm që vlerëson vendet e lira për ata që mbeten pa pozicion. Kjo është ajo, zoti Merkaj, që kam përkuar për para 2 javë dhe s'kam asnjë përgjigje dhe asnjë lloj sensibiliteti nga asnjë prej organeve që duhet përgjigjeshim për të punë. Drejtoria e përgjithshme e Thesarit dhe Drejtoria e përgjithshme e sigurimeve shoqërore. Ku jemi me numrin e punonjësve për çdo muaj në rend progresiv?